Punimet për shtrimin e rritit të brendshëm të ujësiesit në bashkinë e Kolonjës janë drejt përfundimit. Puna ka ecur me ritme të shpejta dhe ndërtimi i këtij rrjeti ishte një nevojë etike, pasi prej gati më shumë se 15 viteve mungesë të ujit të pishëm. Ky shqetësim i banorëve do të marrë fund. Fillimisht do të sigurohet furnizimi me orar të plot për qytetin e Ersekës, ndërkohë që do të vijojë puna për lidhjet e zonave rurale. Drejtori i ujësiellës kanalizime në Kolonjë, Igli Radomi, bën me dije se tashmë është drejt përfundimit edhe ndërtimi i një depoje të re uji, tek e cila do të kryhet edhe hidroizolimi i brendshëm për ta kompletuar dhe që ndodhet në afërsitë atyre ekzistuese që me kalimin e viteve ishin amortizuar. Rrjeti është shtrirë deri në afërsitë të banesave në qytet dhe deri tani janë kryer rreth 300 lidhje ose të ndryshe 40% e abonentëve. Puna po vijon me ritme të shpejta për ndërtimin e pusetave të komandimit, ndërkohë që aktualisht po punohet për hapjen e kanaleve dhe shtrimin e tubove në hyrje të qytetit Ersekës dhe tek zona e tregut të fermerëve për të bërë më pas shpërndarjen për të furnizuar me ujë pallatet përreth. Banorët e Ersekës deri më tani furnizoheshin mesatarisht vetëm 2 orë në ditë me ujë të pishëm, ndërsa rrjeti i ri do të sigurojë ujë 24 orë pa ndërprerje. Ujësiesi i jashtëm do të lidhet nëpërmjet burimeve të Mavro dhe Galdishtës, ndërsa i gjithë rrjeti, duke përfshirë edhe atë të brendshëm, ka vlerën e rreth 400 milion lekëve.